Portierina Durrës ishte kryefjale çdo media në krye të herës, kur tregua se financimi do të ishte i huaj. Madje, sipas qeverisë, profitimet do të ishin të jashtëzakonshme. Mirë po duket se propaganda është rrëzuar dhe tashmë ky port vijon të vjel nga taksat tona. Porto Romano do të zhvendose për t'i lënë vendin një projekti të ri. Si pas planit të biznesit të dorëzuar nga kompania Eagle Hills Real Estate Development, shteti shqiptar do të profiton dhe 282 milion euro në fund të 20 viteve, por që të shkëm në produktin përfundimtar, fillimisht duhet të shohim se çfarë ndodhë. Si shka zbuluar dhe gazetari ekonomisë Olat Zama, shteti vynë ka dhënë në dispozicion në hapsire nevojshme, ka falur disa taksa dhe ka kryer pastrimin e territorit. Kontribute këto që shkojnë plot 300 milion euro. Që të arrijet kjo, duhet ndërtuar edhe një port i ri në një zonë tjetër, buxheti së cilit shkon të plot 415 milion euro. Autoriteti portual Durrës u mburr se do të financonte këtë projekt, bashkë me 40 kompani që gjasme kishin interes të marrë për të investuar në këtë projekt. Por, gjithçka u rrëzua me vendimet e fundit të qeverisë, që u shpreh se 95 milion euro do të shkonin për performancën e mirë të ardhurave për portin e ri. Dhe në fund, me një matematikë të thjeshtë, as të opozitës apo mazhorancës, por asaj reale del që kanë dhënë 300 milion euro taksa dhe asete, jepen 415 milion euro për të ndërtuar portin në Porto Romano. Në fund do të fitojmë 282 milion euro. Kur shekaj shumë shifra, mendojmë, ah, lumë si ne. Por kur im ledhim, rezulton se humbja për portin e ri ka shkuar plot 433 milion euro.